Tensioni lart e kaos në selin e Partisë Demokratike ku mbështetës së ish kryeministrit Sali Berisha janë përgjigjur thirrjes së tij për marrje në kontroll të Godinës, ku qëndronte kryetari demokrat Lulzim Basha dhe drejtues së tjerë të partisë. Fillimisht dera kryesore e Selis u hap me forcë përpara orës 12, e cila ishte ora në të cilën ishte thirrur protesta. Xhamat e derës u thyen, por protestuesit u ndalën në pjesën e hollit, ku u gjendën përpara dyerve të tjera të përforcuara me veshje hekuri. Pas këtij momenti nuk ka patur asnjë çast qetësie. Mbështetësit e Berishës provuan të hynin nga drejtime të ndryshme. Një tentativë disa personave që me anë të shkallëve u ngjitën në katin e dytë, në një balkon në krahun e majt, u zbraps nga disa persona nga brenda godinës. Një prej protestuesve mbeti i plagosur në kokë. Përpjekjet e tjera po ashtu janë sprapsur, ndërsa nga brenda Selis u hodh dhe gaz irritues. Duke përdorur shkallët, mbështetësit e ish kryeministrit Sali Berisha kanë tentuar të hyjnë në katet e sipërme, duke përdorur edhe sende të forta e gurë që kanë thyer xhamat. Situata në selinë e Partisë Demokratike u qetësua pasi policia ndërhyri me kërkesë të deputetëve që ndodheshin brenda saj, të cilët kishin deklaruar se ndjeshin të kërcënuar nga sulmi i dhunshëm i mbështetësve të Berishës. Njësitë speciale morën kontrollin e Godinës, Oborri dhe e gjithë zona përreth u Boshatis, pas përdorimit të gazit lotësjellës. Sali Berisha nga ana e tij foli për një ndërhyrje kriminale nga ana e policisë, duke deklaruar më pas se kjo që ndodhi është vetëm fasha e parë e një lëvizje të pandalshme. Lulzim Beku hedh bar, hedh gaz ndaj protestuesve paqësor, të cilët kërkojnë që shtëpia e tyre bunker të shtrohet në shtëpinë e lirisë. Me anë të një deklarate, Partia Demokratike reagoi duke u shprehur se Sali Berisha po rrezikon jetën e dhjetra demokratëve me akte të dhunës. Pas disa orësh tensione dhe dhunës në linë e Partisë Demokratike, por dhe në disa rrugë të kryeqytetit pranë kësaj godine, ish kryeministri Sali Berisha njoftoi mbylljen e protestës. Berisha paralajmëroi se aksioni nuk do të ndalet derisa, siç tha ai, demokratët të marrin shtëpinë e lirisë. Me mirënjohjen time të pakufishme ndaj jush, ju ftoj ta mbyllim këtë protestë sot këtu për ta vazhduar në mënyrën më absolute, në forma edhe më të fuqishme se kjo që bëm sot. Grupi hetimor dhe policia qëndruan për disa orë në selinë e PD-s duke mbledhur prova, pasi godina u rrethua si sken krimi.